Tensionet mes Ukrainës dhe Rusisë kanë shpërthyer në luftë. Vladimir Putin, para një jave, ka nisur sulmet për pushtimin e Ukrainës. Ukraina jo është kundërpërgjigjur me rezistencë, por edhe përkundër kësaj ka kërkuar ndërhyrjen e shteteve të BE-s dhe NATO-s. Këto të fundit i janë përgjigjur vetëm me armatim. Rezistenca e popullit ukrainas ka një historik. Ky shtet është i famshëm për organizim protestash. Njihet për revolucionin portokalli të vitit 2013, revolucioni ku demokracia kishte fituar përballë tiranisë. Por e njëjta gjë nuk ndodh në shtetin fëmijë të saj, Bjellorusinë. Udhëhiqet që 20 vite nga diktatori Aleksandr Lukashenko. Ka pak zëra kundër dhe pak protesta në Bjellorusi për shkak të rrezikut të burgosjes dhe shtypjes së vazhdueshme. Por njerëzit që jetojnë jashtë vendit përpiqen të shtyhen përpara demokratizimin e Bjellorusisë. Valeria Natalia, aktivistja e shoqërisë civile me prijardhje nga Bjellorusia, e cila tashmë jeton në Gjermani, është organizatorja e protestave në Myne dhe qyteteve tjera përreth. Ndonse ajo jeton larg vendindjes së saj Bjellorusisë, me protesta të ndryshme, nga vende tjera ajo thotë se mund të bëjë shumë pak për të ndihmuar njerëzit e saj. Sipas saj, bjellorusët nuk janë njerëz që duan luftë, e sidomos me shtetet fëmijë. Andaj, ata duan të ndihmojnë ukrainasit, por në mënyrë të limituar. Si aktiviste, bashkë me organizatën Bjellorusia në Bavari, ajo kërkon liri për Bjellorusinë dhe mbështetje për Ukrainën. Insajderi ka intervistuar Natalian dhe si aktiviste e ka pyetur se si e sheh ajo luftën Rusi-Ukrainë, të cilën i ka quajtur si reagime të vonuara, sanksionet e SBA-s dhe shtetet e perëndimit ndaj Rusisë. Në një rrëfim të rrallë, Natalia tregon se si është trajtuar në atë kohë relacioni i Rusisë me Bjellorusinë, të cilën ajo e quan si duar të lidhura që nuk mund të bëjnë asnjë veprim. The position of Belarus in this terrible war is really painful for us as Belarusian, because we are being dragged into it even though we oppose it very, very much. But as people who are being still, violently prosecuted for opposition of this regime, people just get really scared. They're scared to lose their lives because many people have been killed because they hold different political views than the regime tolerates. They are scared to lose their loved ones, and it's worrying. It's incredibly worrying, because in my opinion, the politicians of the West have failed Ukraine. What they're doing now is a reaction to something that could have been avoided in the first place. Have they been, firm in trying to avoid this conflict in the first place? Vladimir Putin has been showing signs of aggression towards everything democratical for decades. We have had several incredibly painful and devastating wars all over Europe and Asia. We have had Georgia, we have had Syria, we have had Ukraine for 8 years. Aktivistja bieloruse tha se Putini nuk kupton gjuhën e dialogut dhe se diplomacia e dobët e Gjermanisë dhe e Francës janë shembulli tipik për ta vërtetuar këtë. As an alpha male, as a toxic male, so to speak, you cannot sit on the same side of the table and say, let's talk about it. He does not understand this language. And this has been shown in the failed diplomacy attempts in the past couple of weeks by the West. Emmanuel Macron has failed, Chancellor Olaf Scholz has failed, and now they're like the Avengers, not the Prevengers. Natalia tha se rreziku që Putini të përdorë armën bërthamore ekziston, sepse ai është i paparashikueshëm. Well, of course, we have to understand the security risks dealing with a nuclear-capable nation like Russia. That is one of the, if not the most, nuclear-equipped nation on Earth, I would assume. I do not keep count how many nuclear weapons each country has, but I'm assuming they are
very well equipped and very eager to use them as well. Because when you look at the Russian propaganda channels, they are already drawing up scenarios on how they could destroy New York or NATO states, and it's just insanity. And I think that absolutely this kind of like reserved position from the Western politicians was definitely due to the possibility that Russia could engage in a nuclear war. But ndër të tjera, ajo tha se Putin dëshiron t'i ketë të gjitha për vete, dëshiron të jetë i pari e t'i kthej lavdin Bashkimit Sovjetik. Qëllimi primar i presidentit rus është një rikthim i Bashkimit Sovjetik të dikurshëm. Vladimir Putin is still trying to resurrect the Soviet Union, to bring Russia to its former glory, although this is arguable whether or not Russia had any glory to begin with during this time. But he just does not understand that this is not what people want and need, and this is just really a fantasy of a madman. Ka kaluar më shumë se një javë nga sulmi i forcave ruse ndaj Ukrainës, disa qytete të cilës i kanë pushtuar. Raportohet për humbje në njerëz nga të dyja palët. Ndërkohë, janë mbajtur 2 raunde të bisedimeve nga delegacioni i Rusisë e Ukrainës për pas një marrëveshje për paqe.